Misioni rithemelimit nëse pritshmëri tuaja nuk do të realizohen me zgjedhjet e 6 marsit, pra nuk, kandidatët nuk do të jenë fitues, sepse nga kuvendi 11 vjetorit për humbjen e zgjedhjeve lokale ka pasur e themi një standard i cili është deklaruar se do të aplikohet. Tani, sigurisht që do majë përgjegjësi komisioni, por nuk mund them se standardi i të përgjithshmeve apo në gjithë vendin është standardi i 6 bashkive. Pra, komisioni do bëjë gjithçka për fitimin e këtyre zgjedhjeve, por nuk mund them se do mbahen ato qëndrimet që janë mbajtë, do mbaheshin në zgjedhjet në shkallë vendi. Edhe një pyetje, ndjeni keqartje që kandidatët cilët e deklaruan që janë që nga themelimi i Partisë Demokratike do duhet që në këto zgjedhje të regjistrohen ndoshta me logon e Lëvizje Socialiste për Integrim, qoftë edhe si teknikalitet? Ky është një revolucion, nuk regjistrohen me logon, me as logo e DTV, se është logo koalicioni dhe mund t'u informoj ju, koalicioni do të quhet koalicioni Shtëpia e Lirisë. Shtëpia e Lirisë do ketë logon e vetë. Gjë e cila është normale në çdo koalicion, logoja nuk është më e partisë, por është e koalicionit. Por e them këtu dhe njëherë, ajo është një konfiskim nga narkoshteti dhe Dirama do ta paguajë shtrejt këtë konfiskim. Razila Muslimaj nga MCN Televizion.